Zotë Spahiu, doja të pyesa në fund të kësaj analize për politikën dhe për Ilir Metën, i cili u shfaq para pak ditësh në një konferencë për mediat, por foli për çështje të tjera, nuk u ndal tek zhvillimet kryesore. Si po e shihni Ilir Metën, nëse po e shihni? U shfaq gjithë përsëri afër 21 janarit, ngjarje e cila u lind dhe u krijua prej ngjarjes së Ilir Metës. Gjithmonë kur ka ngjarje të rënda, gjithmonë pas një ngjarje të rëndë ka qenë Ilir Meta. Fatkeqësisht shpesh harrohet edhe sa herë debatohet për 21 janarin, se nesër është 21 janari. Dhe njerëzit harrojnë që ajo ngjarje ndodhi prej tij. Fatkeqësisht është ndjej keqardhje që të njëjtët aktor, të cilët ndoshta duhet ishin përpara drejtësisë, sot përsëri janë në krye të shtetit dhe në krye të politikës. Ndjej dhe keqardhje edhe për një gjë tjetër. Po jap një vlerësim me që ju më thatë për që më pyetët për këtë gjë, unë po jap një vlerësim juridik, po, cilin nuk e kam dhënë asnjëherë për çështjen e 21 janarit. Unë sparagjykoj askënd. Ditë them vetëm me një fjali, t'jap të dhe pikat në një kësaj çështje. 21 janari ka ndodhur në 2011, pra ka ndodhur 13 vjetë për parë. Ndodhi për shkak të një filmimi që u bë zëvëndës kryeministrit me ministri. Populli doli në rrugë, pavarësisht se doli drejtuar nga opozita atëherëshme, dhe u përplas në zyrat e shtetit. Për herë të parë në historinë politike, që nga koha Ismail Qemali, para zyrës e një kryeministri për herë të parë, ndodhin vrasje. Vrasje për njerëz të paarmatosur, për njerëz paqësor, civil, për njerëz të cilët ndonse shteti e monitoroi, sepse ishte në qeveri, nuk nxori dot që një protestues kishte armë zjarri.